Të nderuar dëgjues të programit të Drejt për Drejt, Mirëmëngjes Shkodër. Ju përshëndes përzemërsisht, duke ju uruar që dita t'ju falë shumë gjëra të bukura, të mira, gjëra që ndjehen në shpirt dhe që ecin me ritëm zemre. Natyrisht që të ftuarit e mi vinë me këtë hap në fillimin e një dite, sepse ato e bashkojnë me ditët që kaluan dhe me curim që vjen. Shkodra përjetoi gjatë gjithë verës festivitet në aktivitete të ndryshme artistike, por ajo që kulmoi në një veprimtari që tashmë është kthyer në një institucion shumë profesional dhe që rrezaton mjaft cilësi profesionale, duke u shpërndar në qendra të ndryshme e duke shpërndar artin e bukur të artistëve, por edhe të artistëve ndërkombëtar, ishte Shkodra Jazz Festival, edicioni i 12. Është bukur të ndalesh sepse ai krijoi në Shkodër, por jo vetëm, duke rrezatuar me tingujt e tij dhe me çdo gjë që ai shpërndau në Shkodër një atmosferë shumë të bukur dhe një shijim të mirë nga spektatori i cili për hir të së vërtetës në Shkodër është mjaft i kultivuar. Me mua sot në studio është drejtori artistik i Shkodra Jazz Festival, zoti Florian Jakaj, dhe zonja Bruna Lleshi, përgjegjëse e artit dhe e trashëgimisë kulturore në Bashkinë Shkodër. Mirëmëngjes, mirë se keni ardhur në studio. Mëngjes, mirë se u gjetëm. Në fakt unë akoma ruaj ato ndjesitë, atmosferën që ka shpërndar ky festival përgjatë gjithë ditëve e për më tepër në kulmin e tij në koncertin përfundimtar. Dua t'ju uroj edhe në emër të mjaft artdashëve, besoj se keni marrë urime të shumta apo jo. Atëherë, ky edicion për ne është një edicion i veçantë. Ishin më shumë se 3 javë aktivitet dhe tashmë nuk mund të themi është Shkodra Jazz Festival. Brenda këtij aktivitetit janë një numër aktivitetesh. Ishte Shkodra Jazz Festival, Shkodra Jazz on Tour, Albanian Sounds, Rock Academy me 4 degët e saj dhe përmbylljen e këtij grupimi eventesh ne mbyllim me Shkodra Sounds, ku ishte edhe Skënderbeg Chamber Orchestra. Thëmë të drejtin, na kanë ardhur shumë falënderime nga gjitha drejtimet kudo që ishim, sepse nuk ishim vetëm në Shkodër, dhe patëm një mikpritje shumë të madhe dhe një ngrohtësi të publikut për gjithë shka ne i bam këtë ditë. Në këtë titull, natyrisht shumë prestigjioz, do ta thoja, sepse tashmë ka krijuar autoritetin dhe portretin e një veprimtarie shumë profesionale, sepse keni ftuar dhe keni marrë pjesë vërtet me artistë shumë cilësor, duke ofruar edhe artistë të rinj, gjë që e bën këtë aktivitet shumë largpamës, do ta quaja. Keni tërhequr një vëmendje të veçantë dhe ky edicion, ashtu siç e thatë, ashtu siç të gjitha edicionet kanë risitë e veta. Më duket se ju nxjerrni her pas here nga xhepi si organizator natyrisht ide të cilat më pas materializohen në projekte që ju bashkojnë me shumë entuziazëm. Është normale që kur zhvillohet një aktivitet ka nevojë për të rifresku, për të pasuruar, për të lidhur ura të reja, sepse gjërat e buka bëhen kur jemi bashkë. Dhe krahas nesh bashkohen dhe shoqata të tjera ose organizatorë të tjerë. Dhe unë në radhë parë nga zemra doja të falenderoj Bashkinë Shkodër, në veçanti i zyrën e kulturës,
duke filluar nga drejtoresha zonjën Hila, do vazhdoja nga Brunilda Lleshi, e cila është tashmë krah në atë që ne po realizojmë dhe për të realizuar diçka të tillë ku çdo gjë është e lidhur me profesionalitetin, me seriozitetin dhe me cilësinë mund të bëhet vetëm kur personat që marrin pjesë në organizim japin vetveten, japin më të mirën dhe gjithë kohën e nevojshme për të realizuar këtë projekt. Brunilda, si përgjegjëse e artit dhe trashëgimisë kulturore në Bashkinë Shkodër, natyrisht këtë aktivitet e keni programuar si një nga shtyllat e veçanta ku bën pjesë edhe gjithë veprimtaria kulturore e Shkodrës përgjatë gjithë vitit, apo jo? Ndërsa pari, ju falenderoj për ftesën, ne pavarësisht se shihemi shpesh, sepse vim me gjëra të reja. Sigurisht që Shkodër Jazz Festival së bashku me gjitha aktivitetet e saj është një ndër shtyllat kryesore të aktiviteteve kulturore artistike që Bashkia Shkodër mbështet, siç ka edhe të tjera, patjetër, por një vend veçantë zën sepse duke patur parasysh që ky aktivitet sjell në Shkodër jo vetëm risi artistike, jo vetëm profesionalizëm dhe jo vetëm tërheqje të publikut, por mbi gjitha sjell në Shkodër student të rinj dhe të reja nga i gjithë Ballkani dhe Europa tashmë, në një nga shtyllat bazë të këtyre aktiviteteve që është Rock Academy, e cila sigurisht në këndvështrimin ton ndikon edhe në një qasje të re, në një hapje të re, për sa i përket bashkëpunimit me institucionet të tjera jo shqiptare, të cilat sjellin në Shkodër të rinj kulturalisht ndryshe nga ne, por që me Shqipërinë i lidh arti, sepse siç dihet tashmë, arti bashkon popujt dhe kjo ndodh tashmë çdo vit në Rock Academy. Sigurisht pastaj mund të flasim për Shkodër Jazz që sjell artistë të huaj dhe shqiptar, por një festival i ndërkombëtarizuar, do ta quaj. Ka nisur si i tillë dhe fal bashkëpunimeve serioze që ne kemi edhe me shoqatën kulturore Rokjakaj, ky aktivitet ka mbajtur dhe vazhdon të mbajë një profesionalizëm të lartë për sa i përket anës artistike. Kjo është një për ne jo vetëm risi, sepse nuk mund të themi që Shkodra Jazz Festival është risi. Shkodra Jazz Festival apo të gjitha aktivitetet që përfshihen brenda saj kanë risi çdo vit, por me shtyllën bazë që është profesionalizmi dhe serioziteti edhe i sipërmarrjes të përbashkët. E përmendëm që në fillim që këto elemente të rinj vinë në një atmosferë që sjellin dhe shpërndajnë shumë çka. Keni filluar veprimtaritë në Shkodra Jazz and Tour, që do të thotë keni bërë një rrugtim për të mbërritur në Gjuhadol pastaj në Shkodër. Si ishte kjo linjë? Sepse ka disa linja aktiviteti që përmbledh. Atëherë, ne vitin që shkoj pasi mbaroi festivali, filluam Shkodra Jazz and Tour në Tiranë. Dhe patëm disa koncerte edhe jashtë Shqipërisë gjatë vitit dhe u rikthyme për të ardhur drejt festivalit, pra për të ardhur në Shkodër me aktivitetet e mirëfillta, përveç akademisë që ka filluar që me datën 9 gusht, shkum në Prishtinë. Ai ishte koncerti i parë Shkodra Jazz and Tour, me qëllim e tij për të çuar për te kufive të qytetit, të Shqipërisë, emrin e Shkodrës, emrin e festivalit, për të treguar që ne jemi edhe kjo. Dhe na pritën shumë mirë në Prishtinë. Publiki ishte jo i vogël në numër, por sidomos ishte shumë cilësor. Ka shumë rëndësi sepse të tërheqë auditorin e vet, secila
Aja që më bani qefin që shumë nga të që arë me pa koncertin e njëshin një në Shkodër Jazz Festival dhe na kanë shkruar edhe përpara se të shkoshim në Prishtinë që do vim të takojmë sepse ata për vitet e kaluara kanë ardhur në Shkodër për ta ndjek. Kjo tregon që tashmë Shkodër Jazz Festival është për të kufive me kohë dhe për ne duhet të jetë një kënaqësi sepse ne kemi një ambasador të ri për të bërë me njoftë qytetin tonë. Vazhdojmë këtë rrugtim nga Prishtina tek Mërisi Zanave, i cili na ftoi ti na përnjishën në një vend të mrekullueshëm siç është Mërisi Zanave, ku bashkuar në dy gjana shumë bukura, siç është Shkodër Jazz Festival, muzika e timujt e këtij festivali, me atë që është mjeshtria, cilësia, bukuria, me një hapun e një sipërmarrësi i cili bën jo vetëm për vete, në mënyrë cilësore, profesionale, po bën për gjithë ato që ka rreth rrotull, për të shpërndarë eksperiencën e tij, për të dhënë mundësinë tjerëve që të integrohen. Pra, dy gjana që kanë pak a shumë të njëjtin objektiv u bashkuar dhe bën realizuar një koncert shumë i veçantë në mes të natyrës dhe pas këtij takimi bëmë takimin e fundit në Gjuedal për të rikthyer Shkodra Jazz në qytet për të vazhduar pastaj me gjithë aktivitetet e tjera që u bën nga ajo datë me datën 17 e më pas. Ashtu siç e tham, ky aktivitet madhor ka disa linja, por nëse i shikon në prizmin më të përgjithshëm, besoj sipas meja ato mbështellen në disa shtylla të fuqishme. Në artist që do të quaja me superlativa në vlerësimin tim, siç janë Pachalin Pavaci, Markelian Kapidani, Bardhi Akova, instrumentistë të tjerë siç janë Sokol Prekalori, e të tjerë ju mund të më plotsoni, ndjes sepse në këtë rast nuk mund të përmendem të gjithë, por edhe në mediume, siç keni ftuar studiuesin Ardian Ndreca, siç keni operuar së bashku me Vizionin, me të mirënjohurin Jetmir Troshani, me fotografin, e të tjerë që unë shpresoj t'i zbërthejmë paksa këtu. Pas Shkodra Jazz on Tour, aktiviteti i rallës, pra që sikur ta marrim është aktivitet në vete, që quhet Albanian Sounds. Përfshiu 3 takime që për ne kanë shumë rëndësi, i cili i pari është zhvilluar në Shirok. Si sta dhe Brinta më përpara, në Rock Academy, përveç që është bërë një punë shumë e madhe dhe për këtë falenderoj shumë drejtuesat e degës jazz, Markelian Kapidani, të degës klasike Pachalin Pavacin, edhe Bardhi Akovën për sa i përket degës i filharmonikës dhe Sokol Prekalorin si mbështetës në degën e klasikës. Kishte një numër shumë madh pjesëmarrësish dhe larmia nga ato vinin. Nga vende të ndryshme të Ballkanit dhe nga Europa. Ajo që na surprizon ne si organizatorë dhe na bëhet çefi sepse jo pa qëllim nuk e kemi marketizuar Rock Academy deri në këtë moment, sepse për ne është një mënyrë për të marrë edhe sa vlerë ka për ato që kanë qenë deri tani Rock Academy, pasi një pjesë e tyre janë rikthyer në Rock Academy dhe ka shumë që janë regjistruar vetë në Rock Academy. Dhe flasim për njerëz që vijnë dhe nga shtetet e tjera. Pra, Rock Academy tashmë njihet në Ballkan si akademi në lidhje me këtë degë që thash më përpara. Kemi krijuar disa ura lidhëse në vendfqinje me akademi të ndryshme, shkolla muzike, po atë mënerin erdhi presidenti i shoqatës të muzikantëve të Rumanisë, Sebastian Georgiou, i cili erdhi bashkë me zëvendës presidentin e shoqatës, qëndruan 2 ditë këtu,
sepse kanë dëshirë, ne filluam bashkëpunimin tashmë me këtë shoqat dhe kanë dëshirën të vazhdojnë të bashkëpunojnë. Këtu kishim 2 studentë nga Romunia në degën klasike, siç kishim shumë studentë nga Maqedonia, nga Serbia, nga Malezi, kuptohet, dhe nga Kosova. Atë nga njëherë thuj se harroj sepse më duket që jeni një pa nda, por dhe nga qytete ndryshme të Shqipërisë. Ajo që ka qenë koncerti i parë i Mirëfillt në Shkodër pas mbylljes së turit që patëm me Shkodër Jazz on Tour, ishte koncerti që ne bam në Shirok. Shiroka për shkodran, po jo vetëm, është një pasuni e pafund. Ne nuk e di se e dina se çfarë fatit kena të jetojmë një qytet si është Shkodra, për bukuritë natyrore që na janë falë, për pasunitë që na kanë lënë parë tonë, ndaç në muzikë, në literaturë, dhe në historinë që na kanë lënë, për cilën ne duhet jena krenar. Fakti që në realizum koncertin e parë të Albanian Sounds në Shirok kishte një domethënie për mua personale dhe për gjithë ne si organizator shumë më rëndësi. Liçeni ndahen në thojse është i ndarë në dy shtete. Por në fundit liçeni nuk mund të ndahet, është diçka e bashkuar. Siç duhet jemi gjithë bashkum, nuk ka ndarë, do të janë thjesht dallim të një gjuhe, por duke pas parasysh që ne në Rock Academy bëjmë muzikë, do me thanë që nuk kemi asnjë ndarje, jemi të gjithë njësoj. Në degën e Fezamanisë kishte një larmi shumë të madhe të vendeve pjesëmarrëse, ishin nga Serbia, nga Kosova. Më pëlqen një titull që pash në një nga gazetet ku tha që Shkodra e theu akullin mes Serbisë dhe Kosovës. Pikërisht, kjo është edhe një ndër përgëzime, ne nuk jemi këtu thjesht për të bërë muzikë. Ne jemi këtu për të mbledhur një numër personash që kanë qejf të bëjnë diçka përballë që është muzika në këtë rast, të ndajnë mendimet, të kuptojnë tjetrin, të ndihin tjetrin, të dinë me ne bashkë, të dinë me kriju bashkë, sepse vetëm të kenë bashkë, nështë e arme unë ko me kenë nëshë, ko me kenë ma bukur. Dhe koncertin Shirok ishte pikërisht i fizionikeve, duke qenë se edhe pjesëmarrja shtetet ishte shumë e madhe nga Italia, Bullgaria, Serbia, Malezi, Maqedonia, Kosova dhe Shqipëria. Ishte një mesazh për të treguar se ne jemi gjithë bashkë për të bërë një jetë nxehtë. Dhe vlera shtesë që kishte ai koncert, diçka që ka një më shumë se një vit e gjysmë që e mendoj këtë aspekt dhe më në fund i arritëm, ishte pjesëmarrja e Jermir Toroshanit me punën e tij. Një artist me synin me një sy të veçantë, i cili arrin me marrë momentet më të bukura për t'i tregu ku një fotografi nuk është një moment i vdekur, por është një moment i cili sa herë që ta shikosh të tregon diçka më tepër. Edhe është diferenca të bësh një fotografi profesionale, cilësore apo jo. Dhe sa bukur bashkohen artistikisht, zoq në fluturim, gjallësa shumë të paqta me tingujt e muzikës, gjë që i bashkon një ndjesi mjaft pozitive, do thoya, për të gjithë ata që ndjekin një shfaqje të tillë artistike. Pikërisht, qëllimi kryesor ishte jo vetëm të bashkoheshin këto dy, sepse kanë një gjuhë të përbashkët. Mënyra se si Jermir bën fotografinë është pak si një kompozim, nuk është thjesht një moment i vdekur, dhe ka një objektiv përbashkët me atë që ne bëjmë. Është me i dhanë vlerën e duhur pasionisë që na kena, Liçenin e Shkodrës. Sepse kur ne nuk e njohim ku jetojmë, nuk arrim të japim vlerësimin aty ku jetojmë, atëherë vetëm do ta prishim. Fakti që unë kam ngula dhe i kërkova që të bate pjesën në këtë kontekst në Shirok, në atë vend, ku shumë vende nga Ballkani ishin bashkë për lujt muzikë me bate diçka të përbashkët, ishte që të gjithë bashkë pa dallim
mund të nxjerrim më të mirën të mundshme, edhe mund të nxjerrim pa më të mirën e një venit për me e njoftë të gjithë, sepse nëse të gjithë shkodranët, dhe jo vetëm, sepse jam i bindur që i shumë vetë, në Shkodër mendojnë që Shroka mund të jetë me shku me harë peshkun, me shku me ba një banjo, por liçeni është shumë më tepër. Liçeni një pacuri pa fond, janë më shumë se 2000 qenje në atë liçen. Po, ajo që ju bashkua ishin ato tinguj në interpretim në kufit e virtuozës, do t'i quaja. Interpretim i fizarmonikave, një muzikë mjaft shumë e bukur, do thoja, në interpretim. Gjë që ishte ndoshta një kulm i Rock Academy, pikërisht në këtë shfaqje, në këtë koncert që unë do që mjaft me interes, apo ja? Unë falenderoj jashtë maset profesor Bardhjakovën, sepse është një person shumë i veçantë i cili jep vetveten në atë punën që bën. Është person shumë i qetë, por në punë është shumë eksigjent dhe kuptohet kishim nxënësa që kishin një cilësi shumë të lartë, ekzekutonin Bach me fizharmonik në një mënyrë të shkëlqyeshme, diçka që është e vështirë ndonjëherë edhe me piano, dhe ndërtoi një program për me ba me kuptu që fizharmonika është një instrument i papam, është instrument thujse fryme, sepse ai fizharmonicisti i jep vetveten në bazë të frymëmarrjes personale, jep lëvizjen e calikut, jep Po ti vështrosh me shumë vëmendje, po thuajse ndjen këtë frymëmarrje shpirtërore edhe në ekzekutim. Brunilda, kishte vështirësi në gjithë këtë koordinim të faktorëve, të aktorëve, pjesëmarrësve në këtë aspekt, të këtij programi që në rrugët e tyre bashkoheshin, ndaheshin, përsëri bashkoheshin deri në finale. Sigurisht çdo aktivitet ka specifikat e veta, por në këtë rast një ndihmë të madhe japin edhe institucionet e bashkisë që janë qendra rinore atelier, në të cilën organizohen dhe zhvillohen një pjesë e masterclasseve, konkretisht 3 nga klasat e Rock Academy zhvillohen pranë qendrës atelier, qendrës rinore, jazz, shkrimi muzikor dhe fizharmonikat janë në ambientet shumë moderne, duhet të thoja, dhe kjo jep një ndihmë dhe një shtys, është një shtyllë e cila e ndihmon shumë zhvillimin e aktivitetit. Gjithashtu, pranë galerisë të arteve, në një mes pikturave, mes veprave të punuara me shumë profesionalizëm nga artistë të ftuar në galerinë e arteve, zhvillohet Rock Academy tashmë prej 2-3 vitesh në ambientet e galerisë të arteve klasik. Dhe gjitha kombinohen bashkë dhe prandaj unë du t'i falenderoj edhe përgjegjësit e këtyre dy institucioneve, zotin Xhuxha dhe zotin Juka, për gatishmërinë dhe suportin që japin dhe mbështesin këtë aktivitet. Sepse kur bëhet një tashmë ky aktivitet nuk mund të realizohet pa një ekip dhe mbështetje të gjerë në disa drejtime. Po. Në rastin konkret, kjo mbështetje e lehtëson edhe më shumë edhe punën tonë, por edhe punën e shoqatës sigurisht. Dhe prandaj duhet të thënë nuk është e lehtë, por kur bëhesh bashkë me njerëz të cilët e duan artin dhe atë çka prezanton, bëhet më e thjeshtë. Të duket se ju bashkon një sinergji, një ndjesi shumë e përbashkët shpirtërore që pulson në dashurinë për artin në radhë të parë, por edhe në një marrëdhënie tepër njerëzore. Të gjithë ju, jo vetëm ato që dalin në skenë, por edhe këto që rrinë pas skene. Unë për shembull ju kam parë vazhdimisht në një aktivitet të jashtëzakonshëm, nga punëtori i skenës deri tek drejtuesi general, po ju them. Ka qenë ndoshta një aktivitet që ka pulsuar shpirtërisht në radhë të parë, tek të gjithë.
Apo jo. E pastaj mund të ulesh më tepër spektatori, mund të ulet dhe të shijoj. Kurse ju keni qenë gjithmonë në lëvizje para prapë skenë në komunikime të vazhdueshme, apo jo, se nuk është e lehtë gjithë këto linja ti bashkosh dhe të nxjerrësh produkte të veçanta. Pa një Do thoj diçka që për mua personalisht ka shumë rëndësi në organizimin e Shkoda Jazz Festival, Albanian Sounds, Rock Academy, Shkoda Sounds nuk ka as të parë, as të fundit. Jemi të gjithë në një nivel, gjithë secili ka rolin që është aq i rëndësishëm nga personi që mund të shoqëron artistat tek ai që do të drejtojnë, sepse mjafton që një nga këto mos të funksionojnë dhe çdo gjë nuk ka më rezultatin e duhur. Jemi një grup pune të cilët flasin lirshëm njëri me tjetrin, nga sidomos kritikat, sepse është e domosdoshme kritika, sepse po nuk ekzistoj kritika, nuk kuptohen gabimet, nuk mund të korrigjohen. Pra ndoshta, siç po kuptoj, çdo koncert, çdo veprimtari, çdo ecuri ka pasur edhe një diskutim brenda jush. Diskutimi është i vazhdueshëm, është i domosdoshëm. Është i domosdoshëm sepse ndërtojmë një aktivitet në një realitet jo të lehtë, ku çdo gjë edhe e vogël nuk është e lehtë të gjehet. Pra, është e domosdoshme komunikimi në kohë reale për çdo problematikë dhe konsultim mes të gjithëve në mënyrë që të gjehet edhe solucioni. Dhe kjo jep edhe atë vlerën shtesë, sepse si thash më përpara, nuk ka as parë as fundit. Janë të gjithë pjesëmarrës për të ndërtuar diçka të bukur, për të dhënë biles gjëja kryesore që ne i bëjmë është për t'i dhënë të rinjve diçka që është e domosdoshme, sipas mendimit tonë, edhe për t'i dhënë qytetit atë që meriton. Natyrisht nuk mund të ndalesh në të gjitha elementet imtësisht, por në ato shtylla të mëdha siç janë koncertet tuaja, edhe do të veçoja Thethin, një magji më vete, aty ku tingujt Vermoshi. Aty ku tingujt bashkohen me hijet e maleve, me pemët e larta, me çdo gjë që vjen natyrshëm me dritën e hënës, diçka e mrekullueshme. Do kishte dëshirën që të flisit ju për Vermoshin edhe për lidhjen. Atëherë, aktivitetet që u zhvilluan në Vermosh kishin të bëjnë me një qasje dhe përçim të këtij aktiviteti edhe në një pjesë e cila realisht duhet të thënë është ende e pa njohur në nivelin që i takon të ishte, por në Vermosh u zhvilluan 2 koncerte që ishin koncertet e klasave jazz dhe klasike. Gjithashtu, këtyre 2 koncerteve i parapriu edhe 2 refleksione të studiuesit dhe pedagogut Ardian Dreca, i cili i dha një dimension tërësisht të ri, jo vetëm koncerteve të studentëve, por një dimension të ri edhe një bashkimi mes studimeve dhe ekzekutimit. Dhe sigurisht zotin Dreca dhe shejzat sollen në atë male në Alpët e Shqipërisë një mbi 2 tema të cilat thellësisht ndikuan edhe tek pjesëmarrësit, por edhe tek studentët që ishin pjesë e tyre. Pastaj koncertet studentëve të cilët këtë vit klasa e jazz ka formuar dhe formësuar brenda vetvetes grupe të reja të cilët ekzekutojnë, të cilët më parë nuk janë njohur, por tashmë ekzekutojnë bashkë të ndarë në grupe të veçanta. Të 2 koncertet u mirëpritën
ne kemi mbet pak të surprizuar edhe nga dashamirësia e publikut, sepse të bësh se realisht aktiviteti aty ishte një eksperiment. Për të parë dhe për të përçuar atë çka bëhet qyteti në Shkodrës, edhe në një vend i cili ka nevojë jo vetëm për promovim, por edhe për një promovim edhe në kuadër të kulturës dhe artit, dhe prandaj ne u ngjitëm që të ngjisnim lart Rock Academy. Pastaj koncerti i natës dytë me orkestrën e formuar në Rock Academy Classic ishte sërish një dimension tjetër, me një program shumë dinjitoz, të cilë duhet thënë që studentët e ekzekutuan në një mënyrë shumë profesionale. Tinguj në ato kreshtamalesh, besoj se ka patur një jehon të bukur edhe një fuzion artistik të veçantë, apo jo? Atëherë, kjo është viti i 5 të Rock Academy. Gjithë kjo lini si një ide me një nga antarët të shoqatës Arian Stajka, i cili tha po bëjmë diçka të veçantë gjithë bashkë dhe po mbledhemi vetëm në nxansat. Kjo ishte ideja fillestare. Ideja fillestare që me gjithë nxansat e akademisë të bashkëm një ritiro, dhe të rishë që ndroshim gjithë bashkë, bashkëm leksione, bashkëm në një ekskursion. Duke qenë edhe kështu një promovim edhe turistik, natyrisht, por edhe artistik. Mirë, por në momentin që i filluam ta krijojmë artistikisht edhe mbrëmsinë e këtij aktiviteti që zgjati 2 dhe 3 ditë, me ardhen dëshirën e madhe që kishte edhe Studiusi Najca me kanë pjesë në këtë kontekst, duke pa atë që ishte kriju, na shumë këtë që të mos ndanin edhe me tjerë. Pra të linën koncertet e mirë firta që ne bëmë në Vermosh. Natyra shqiptare është pafund dhe është një fatkeqësi nëse ne nuk bëna ambasador për të bërë njoftën vendet që na rrethojnë, vendet që ne jetojmë, dhe kryjmë këta koncerte me fita pikërisht për t'i dhënë edhe më shumë jehun të në vendeve. Për këtë faleminderim edhe Mecinë e Madhe, e cila më mbështeti në këtë pjesë të aktivitetit. Unë shoh rrezatim, shumë rrezatim në pjesëmarrje, në vende, në hapësira, në publik natyrisht, sepse për publiku është ana tjetër, pesha tjetër që mban këtë ballans bukur. Dhe këto hapësira gjithmonë, këto rrezatime shpresojnë si ato rrafët të përhapen dhe të përhapen, ashtu siç ndodh çdo vit tek ju që i shtoni të gjitha idetë dhe i mblidhni pastaj për t'i realizuar. Apo jo? Idetë janë pafund. Por na kena mësuar që vitet e para që bëhen hap pas hapit. Dhe mundona gjithmonë që kur bëjmë hapin të vendosim në një vend të sigurt për të mos gabu, edhe për të dhënë diçka pozitive, për të dhënë diçka më shumë, jo më pak. Bashkimi i një natyrës mrekullueshme që ka vani jonë, me magjinë që arrin të vënë nxansat në skenë, me një hand të plot që ngritet vend, shumë vetë i bani me ndru. Mu më ka metë në menje, prej kjo është maset, një nga pjesëmarrësit, një këngëtar që ishte në Shkodër Jazz Festival, ishte pranishme, dhe ajo në Theth, Laura në Vermosh, Laura Gerardi, e cila dha edhe një koncert të mrekullueshëm në hallin e teatrit Migjeni. Dhe në momentin që të koncertet e dytë, me të manitur nga të nxansët e jazzit, sepse e jap majt edhe leksionet në Theth, më falni se nga lapsus. Nga njëherë, siç më fiksua edhe mua. Të Vermoshit, majti masterclasset për klasën në jazzit, dhe me të manitur për nivelin që kishin rritur në moment nxansat e jazzit.
Në momentin kur ajo një pjesë e parë të klasikës, sepse nuk i kishte një provë, nuk i kishte pa klasën, sepse janë të ndamë dhe ambientet, për faktorin e zhurmave, ju mushën sytë me lot. Ju mushën sytë me lot sepse i erë direkt në zemër, e emocionoj. Ishte ambienti, ishte gjithçka që rrethonte dhe kjo krijoi imagjin perfekte në Vërmosh. Unë do t'i bashkoja në një finale shumë të bukur të gjitha këto veprimtari. Qendra e qytetit, para bashkisë. Aty ishte, besoj, një ndër magjit tjera të këtij aktiviteti madhor, të ndërkombëtarizuar, që solli këtë atmosferë në Shkodër, por që u përjetua jashtëzakonisht bukur. Unë do të shtoj vetëm diçka për sa i përket festivalit Mirëfillt të Shkodër Jazz, sepse gjithçka lind nga Shkodër Jazz, pastaj zhvillohet më tej dhe në këtë pikë ku jemi tashmë janë aktivitete të ndame, por që bashkëtojnë mirë njëra me tjetrën. Në Rock Academy kanë lind disa persona që kanë vazhdu rrugën në mënyrë më profesionale. Aktualisht ne përmbyllëm me 28 Shkodër Jazz Festival, kishim 2 grupa pjesëmarrës dhe grupi i parë që hapi koncertin ishte një të riu, shumë i talentuar, i cili aktualisht studion në Vjenë Akademinë e Jazzit, i cili hapet të ditë parë të Mirëfillt në lidhje me jazzin në në Rock Academy para 4 viteve dhe aktualisht ai luajti në skenën e Shkodër Jazz Festival si një artist tashmë i vërtet, i realizuar, kuptohet që është artisti nuk është gjithmonë, nuk ka rrit, është gjithmonë në zhvillim në eci. Por erdhi me kompozimet e tija, me kuartetin e tij në skenën e Shkodër Jazz Festival, Kedi Barbarushi. Ka qenë edhe vitet e tjera, unë e mbaj më. Ai ka qenë gjithmonë i përnishëm në Rock Academy, kuptohet për të zhvilluar një punë të mirë me një nxënës, duhet të përfshirë në kontekst, edhe ka marrë pjesë me artistë më përpara kanë marrë në skenë për të bërë me luj, sepse kishte arrit një pjekuri të tillë dhe nisën në xhanet e lunte me çdo artist. Kuptohet që mbyllja u bë me një numër jo të vogël artistësh në skenë, ishte Shkodër Sounds, ku kishim Skanderbeg Chamber Orchestra, e drejtuar nga maestro Pavazzi, i cili ishte edhe drejtor artistik i atij koncerti, dhe kishim një numër të ftuarsh, do të filloja këtu nga një pianist shumë i talentuar, shkodraн, i cili në Itali ishte hera parë që i performonte në Shkodër. Unë kam dashur që ishte, kam unë që ti ishte i pranishëm, sepse kur një instrumentist është i mirë njohur, fiton konkurse ndërkombëtare dhe në Shkodër nuk e din që ekziston, është diçka që mungon. Artisti e në vendin të realizuar kur në qytetin e tij vjen i vlerësuar, është i njoftën për atë që është. Dhe luajti një pjesë cilën na kena pas shumë dëshirë që të kishte pjesë e këtij koncertit të veçantë, që është John Kapidani. Ishte hera parë që ajo vete në skenë. Edhe ishte një dëshirë e madhe jone që ai të fillonte të performonte me këtë pjesë. Edhe ishte shumë i emocionuar, ai luajti shumë mirë, kuptohet, dhe ishte shumë emocionuar ai që luajti, edhe na impresionoi shumë ne, sepse Johnny atë natë ne duk sikur ishte me ne në atë moment. Këto janë ato, ky pianist quhet Guraziu? Viktor Guraziu. Për të kaluar më pas në emra të vazhdueshëm, por jam shumë e bindur që këto koncerte kanë ndezur dritat e shpirtit tek spektatorët, duke I bërë të ndjehen shumë afër me
tinguit, me muzikën, me artin. Këndesur një dëshirë shumë të madhe për vijueshmërinë e veprimtarive, apo jo, Brunilda, sepse vërtet vera i mbyll pak nga pak ka pakët me disa veprimtari, por që hapen më pas me të tjera, që do të thotë se në Shkodër nuk do rreshtin. Në verë mbyllen plazhet dhe mbyllen sheshet, do të thënë, por hapen dyert e teatrit. Veprimtaria spostohet, por kjo vazhdon sigurisht. Ne në vazhdimsi do të kemi edhe aktivitete të përmasave të vogla të madhe deri tek ato më të mëdha që janë edhe festivalet e ndryshme. Megjithatë, doja të thoja këtë. Veprimtari të tilla si koncerte që u zhvilluan edhe në sheshin Nën Tereza që përmbyllën Shkodra Jazz Festival, apo edhe aktiviteti i fundit Shkodra Sounds tek sheshi Parabashkisë, do të thënë që ka një vështirësi relativisht madhe për sa i përket mikrofonimit, për sa i përket organizimit të një aktiviteti për masave të tilla në ambient hapur. Është gjithmonë frika e motit, është pra ka një mori gjërash të cilat i sfidojnë të tilla aktivitete. Dhe fakti që sidomos në ata e fundit Shkodra Sounds është zhvilluar, është ndërtuar në kohë rekord, sepse siç e dim, ato ditë ishin të paqëndrueshme edhe nga ana e motit dhe gjithçka aty është ndërtuar në kohë rekord. Dhe prandaj është e mira të falenderojmë edhe djemtë e teknikës, të cilët kanë bërë një punë të jashtëzakonshme, duhet të thënë. Piano Bisha, që është tashmë bashkëpunëtor i përvishëm i aktiviteteve jo vetëm të Shkodra Jazz, por edhe i aktiviteteve që organizohen nga Bashkia Shkodër, dhe ajo është pasqyra e gjithë aktivitetit. Duhet thënë që pa ndihmën dhe pa profesionalizmin e njerëzve të cilë ndërtojnë servisin përgjithësi, i gjithë aktiviteti nuk do të kishte asnjë vlerë. Dhe fakti që aktiviteti i fundit u pasqyrua vërtet ajo çka ne kishim në mendjen tonë për të shfaqur për publikun. Po, u realizuan pritshmëritë. Besoj se edhe publiku vet e ka ndjerë që rezultati ka qenë pozitiv dhe shumë pozitiv. Kur mbyllet një aktivitet, nuk mbetet vetëm ajo ëndër e bukur që zhvillohet brenda tij, por ajo ëndër që të lën të vazhdosh të ndërrosh më shumë. E që vitin e ardhshëm të mblidhemi përsëri këtu, të mbet pak nostalgji, por që brenda vetes besoj se secili artist ka një premtim që vitin e ardhshëm do të rikthehet, do të zhvilloj idetë dhe do të mbledh forcat për organizim, apo jo, Florian? Është normale që kur një aktivitet i vjen fundi, o më mirë më thanë, merr formën e plot të realizimit, është një moment në parë reflektimit për atë që u bë. Siç thash më përpara, ne diskutojmë shumë me gjithë bashkëpunëtorët për të kuptuar gjërat që nuk kanë funksionuar ose si mund të kishin funksionuar më mirë. Unë personalisht i kërkoj ndjes shumë publikut për koncertin, për vonesën që patëm, pavarësisht që motivet ishin koha. Të justifikuara, por gjithsesi publiku duhet respektu dhe të bashkë me prit shumë është gjithmonë për organizatorën është një moment shumë i vështirë, sepse mirë kuptohet. Peshon shumë rënd. Peshon. Ajo që më bani përshtypje edhe ishte që asnjë nga personat nuk u çu nga karrige, asnjë person nuk foli, mirë kuptoi, edhe që nuk deri në fund koncertit. Kjo tregon që në Shkodër
vazhdon me kanë një publik i kualifikuar, ndërthojza që i cili ka nevojë, ka dëshirë për një lloj muzike. Përndryshe nuk do të shfillojë aktiviteti. Pikërisht. Por nuk janë të vogël numër. Kjo është jep shpresën që në Shkodër ka njerëz që e duan artin cilësor. Unë nuk them që të mos bëhen disa lloj muzikash që unë personalisht nuk arriti dëgjoj, por e bukur e muzikës është ka muzikë për të gjithë. Dhe knatësia që në Shkodër ka nevojë, ka kërkesë për atë që ne bëjmë. Dhe kjo është shumë e rëndësishme, sepse po zhvillojmë. Dua të përmend një emër të përmendur. Dua të përmend një emër që bashkon, që ka dhënë frymëzimin, që ka dhënë hapin e parë. Duke u përullur me respekt ndaj gjithë aktivitetit të tij dhe jetës së tij, Rok Jakaj. Është ai që i ideoj, por që edhe vazhdon, pavarësisht se fizikisht ai nuk është më. Veçantia çdo herë që realizojmë festivalin është që unë vazhdimisht si që shoh edhe tek me kolektivi që ai vazhdon me keni pranishëm gjatë festivalit. Është i pranishëm në pjesë artistët që marrin pjesë, është i pranishëm në frymën që vazhdon në të njëjtën mënyrë se si ai për shumë vite kishte dhënë edhe mësim në Akademinë e Specialimit në Art Muzikor. Biles natën e fundit në Shkodër Sounds i kishte një veçanti që nuk e tham sepse për ne nuk ka rëndësi për të tregu, por me ba me negju, ajo për ne ka më rëndësi. Në Skanderbeg Chamber Orchestra kishim 2 gjana bashkë. Ishit nxënësit e rockut kur ai jete në Akademinë e Lartë Perfeksionimit, të cilët i kishin ardhur nga vende të ndryshme për me kënë pjesë, edhe ishin nxënësit e Rock Academy aktual. Bashkohen kohët, bashkohet arti, edhe ndjesia vazhdon, ëndra vazhdon. Unë ju falenderoj shumë. Ju falenderoj për çdo gjë, po Bruna. Jo, mendoj që nuk duhet të harrojmë edhe pjesën e ftuarve të tjerë në Shkodra Sounds, të cilët i dhanë një karakter dhe një jehon tjetër, sepse përmendë vetëm pianistin Viktorin. Në fakt Viktori ishte një qershi, por torta ishte më e madhe. Do të thënë atë aktivitet të mrekullueshme. Si Sokol për Kalorin apo Bardhiakoven, me fizharmonikën e tij. Adelina Paloja, një soprano e shkëlqyer nga Kosova, e cila ishte prezente në aktivitet. Baritonin Armando Likaj, shkodranin ton që vazhdon karrierën e tij pranë teatrit, operës dhe baletit, si dhe Klodian Ibrahimin, e cila tashmë vazhdon karrierën e saj në Itali. Duhet të thënë që gjithë së bashkut, në drejtimin e maestro Pavacit, arritën të japin jo vetëm mesazhe, jo vetëm art të bukur, por arritën të japin një shpirt kësaj ëndrrës që vazhdon. Dhe prandaj është unë nga ana personale dhe nga ana institucionale i falenderoj që kanë zgjedhur pikërisht këtë aktivitet për të qenë pjesë në qytetin tonë. Dhe jam e bindur që trugu i këtij aktiviteti do të jetë gjithmonë shumë jetësor dhe do vazhdoj të buloj gjithmonë me ide dhe krijimtari, bashkime të tjera muzikantësh dhe të rrezatoj gjithmonë fuqishëm. Ju falenderoj shumë, ju uroj veç suksese, ëndra vazhdon dhe vitit i ardhshëm është gjithmonë me një tjetër hapësirë, apo jo? Do të ju falenderoj masat për ftesën, për vëmendjen që gjithë këto vite vazhdoni të na ndiqni dhe të na jepni hapësirë për të treguar. Unë do të kisha dëshirë me shtu vetëm diçka të vogël, sepse këto ditë ne pat me një humje diçka që ka më kanë e pare kopërueshme për qytetin, e cila na sënjoi shumë në realizimin e aktivitetit, por ne vendosme që gjatë aktivitetit të vazhdojmë atë që ishim duke bë, sepse ne ishim sigur që kujtimi nuk do të na kishte lanë monal. Dhe në skenë
në skenë ne lujtëm edhe kujtimi ishte me ne. Si që me binën që energjia ti do të vazhdojnë me kenë me ne, për atë që bajmë sepse ne punojmë me të rritë, ai ka punu, ka dhanë jetën për artin, muzikën në Shkodër dhe jo vetëm, ka dhanë vetën për të rritë, për artin, për orkestrën, për bandën, dhe jemi binën që energjia ti do vazhdojnë të jenë me ne për atë që ne bajmë, do të vazhdojnë me kenë për me gjithë ata që do të bajnë diçka për të rritë, që do të bajnë diçka për të bukurën, për të mirën, për artin, për Shkodrën dhe për Shqipërinë. Mrekullisht bukur. Ju falenderoj përsërisht. Faleminderit. Dhe gjithmonë miru takofshim në vitin e ardhshëm. Suksese. Faleminderit.